Po e nisi nga kjo dyta, propozimet e Ngeledit, e Ali Bejt, në të vërtetë ishin shumë të mira. Nuk kishin vend për asnjë lloj diskutimi teknik për mendimin tim. Edhe unë ashtu mendoj që e zhbllokon këtë ngrirje sklerotizim që ka kapsuar politika. Për herë të parë, nëse ajo do ndodhi, do ishte si një mrekullim politik. Do funksionojnë, do ketë lajm. Dhe nëse do realizohen, është arritje e madhe politikës. Atëherë një pyetje. Kur kam pyetur një herë Kaq Islamin, i thash, si shpjegohet, i thash, që nuk bëhet më një grup parlamentar si ai që kishte PS-ja në zgjedhjet e 92-shit, i vogël, me intelektual perëndimor e tjera të tjera, me një namik dokre që kur dilte, domethënë të thuash ti që ishte përfaqësues i shumicës dërmuese me dritura gol brenda e me këtë përmendim. E tha, shikofa, një parti kur do të humbas, tha, kur e di që do humbas, zgjedh më të mirët e vetë sepse përgatitet për të ardhmen. Më kupton, për të shti, dhe neve tha, dinim që do humbisim dhe prandaj morëm elementet më të mirë që i vendosëm aty në mënyrë që të përgatiteshim për të ardhmen. Të shti, mos edhe kjo Ali Bejt ka lidhje me atë e din që nuk fitojnë dhe thonë, po hedhim i den më të mirë aty brënda? Jo, unë them që kjo e Ali Bejt, sepse e Ali Bejt është, nuk është nivelin juridik të juristit të Luzim Basha. Nuk ka prodhuar asnjë ide juridike nga formimi i tij në shkollë Luzim Basha. Kjo është ekskluzivisht e Ngeledit Ali Bejt. E bën këtë sepse radh parë ata këtë do kenë të vetme në armë. Mbështetje politike të madhe nuk kanë. Vota nuk kanë dhe me këtë ata mendojnë që do rrisin kuotat e tyre. Kaq, shumë e thjeshtë. Nuk e di a do të arrijnë se Partia Socialiste gati është duke thënë që Rama që të pres degën ku po rri vet, se janë shumë dalin shumë myçkla aty, dalin shumë probleme aty. Tani nuk mund të ketë deputete, ministra, bora mëzhaqje etj. Pastaj me atë se nuk fitojnë, kanë sigurt. Ai ka një skem të kolauduar që s'ka pse e prish. Dhe nëse Rama pastaj e pengon, nuk e di pastaj si do shkojë. Por ka një problem tjetër në numra, sepse Partia Demokratike e rithemelimit, që është më e madhe në numra në mbështetës se partia e Luzim Bashës, edhe ajo po puson goditjet madhe. Ne nuk e dim sot ku janë kuotat e saj. Është pa mbështetje. Po të ishin 500.000 votues tani, do të ishin te rruga Mustafa Matohiti, ku janë? Atje 50 veta, 100 veta janë atje. Ka atje intelektual, ka njërës e njërë, figurat njërë. Prandaj thash është keqardhje kjo e zotë Berisha. Nëse PD-ja nuk organizohet, nuk e zëron gjithçka, të gjitha grupet, Partia Socialiste ka të sigurt fitoren 2025, nuk ka dilema tani për këtë.